Në 100 vjetorin e krijimit, Banka e Shqipërisë çeli në Shkodër ekspozitën Paraja Rrefen si pjesë e historisë dhe rrugtimit të monedhës shqiptare në një shekull. Përmes dokumenteve arkivore, objekteve, imazheve dhe rrëfimeve, ekspozita ofroi një udhëtim në kohë të zhvillimeve monetare dhe ekonomike të vendit tonë. Shqipëria natyrisht është përpjekur që këtë identitet kombëtar ta mishëroj edhe në gjithë seri, në gjithë gjenezën, që nga momenti i parë i krijimit të monedhës dhe kartmonedhës shqiptare deri në ditët tona. Ne si Bankë Qendrore kemi kuptuar më së miri këtë mision dhe jemi përpjekur që jo vetëm ta mishërojmë sa herë që vendosim të dizenjojmë një monedhë të re, sa herë që vendosim të rifreskojmë serinë e kartmonedhave të lekut, kartmonedha dhe monedhave tona. Gjithmonë përpiqemi të mendojmë thellësisht, të konsultohemi, të tërheqim mendimin e ekspertëve, të historianëve për të kuptuar cila është ajo që na përfaqëson më së miri ne si kombë. Sot ne kemi një bankë qendrore, me plot gojën, mund të themi është një bankë moderne, e denjë të ulet si e barabartë në tryezat e bankave të vendeve më të zhvilluara europiane. Ekspozita historike erdhi në bashkëpunim me Institutin Italian të Kulturës në Shqipëri.